Parlamenti Europian miratoj tekstin për të cilin kishën rënda akord vendet antare të bashkimit Europian që dhe qytetarët e Kosovës të lëvizin më në fund pa viza në zonën Schengen. Pas votimit në parlament, hapat e mbetur për këtë proces përfshin fillimisht në nënshkrimin e aktit ligjor nga përfaqësuesit e institucioneve të BE-s më 19 prill. Më pas, vendimi duhet të publikohet në Gazetën Zyrtare dhe liberalizimi i vizave hyn në fuqi nga 1 janari viti 2024. Kosova kishtë mbetur i vetë mi vënd në Balkanin përëndimor dhe në Europë që nuk përfiton të nga liberalizimi vizave edhe pse i ka plotësuar kushtet para disa vitesh në një proces të njësur 12 vite më parë. Liberalizimi vizave do të mundësoj qytetarve të Kosovës të udhëtojnë lirë shumë në ato që njët si zona Schengen dhe që përbohet pre 27 shtetesh europiane. Kërë regjim mundëson u time pa viza vetëm dhejnë në 90 ditë brënda 6 muajsh në cilin do nga shtetet antarët të zonës Schengen. Udhëtimet pa viza duhet të shërbejnë për vizita turistike, që është e familjare ose të ngjashme dhe në asnjë rast nuk nënkuptojnë leje pune apo përfitime të tjera. Në Parlamentin Europian nuk pati asnjë problem gjatë votimit, pasi një pjesë e madhe e deputetëve e kanë mbështetur prej kohësh liberalizimin e vizave për Kosovën. Në fakt, Parlamenti Evropian ka qenë institucioni BE-s i cili më së shumti e ka mbështetur lëvizjen e lirë të qytetarëve të Kosovës dhe vazhdimisht ka kritikuar Këshillin e BE-s dhe Komisionin Evropian për vonesa të panevojshme në këtë proces. Akti ligjor për liberalizimin e vizave për Kosovën pritet të nënshkruhet nga presidentja e Parlamentit Evropian, Roberta Metsola, dhe Ministra për Europën e Suedis, Jessica Roswall, vendi së cilës kryeson aktualisht Këshillin e BE-s. Në ceremoninë nënshkrimit janë ftuar të marrin pjesë dhe zëvendës kryeministri i parë i Kosovës Besnik Bislimi dhe ministra e jashtëme e Kosovës Donika Gërvala.